Përshëndetje, Doj. O, përshëndetje, profesore Përhaj Bajrove. O, faleminderit urime ty, kingët në sredë, gorillave të gjithë shqiptarëve ku të që janë. E jave la gorillë, së dhe nuk ja uroj hiq, se një nuk ka njëri ma i keshë, shumë pisës. Pa dim se të thira në ty. Por na. Thira, profesor, se i kom një dhe zona që Doja nuk dhe me këtyje. Doja, zona po. Fam keshë. E thash, a bënë me këtyje, e ti me ma vlerësue se ti je... Ti e pak një shkollë më nalë, e me ma vlerësua ti, a bënë? Po, mëre, së problemi e për tuja për kënë? A me anisë? Nisë ashtë lirë. Ajë. Dhe në 200 tibës këmë lijën e që ka notë, dhe na i kemë notat e vlerësimit për njëshin dhe në 5, po normal prof aty ta e për notën 5, dhe është vazhdo se mirë, po të sen. Folja kingët, gorilles, se edhe mërën dhe mësafirë të kërkej folje. E me la gorilles, une nuk je bëjt fola se nuk ka qenë ma pitë. Ka shkej me në profesorin, shumë për gutë me në të këka konë. Në stret, a leza heqë a këtë ma mirë. Mas ma ka bërë rafsh, profesori, po më do këtë në e kënë shumë mjekër. Qishë jo më bërë me këtë mjekër, valla po më do këtë në e lëqej. Ves po ma një fërë, të në petë që këjem, që këtë që jem. Edhe sëtë në stretë, jo më dollë 300 euro plus. E pse e dollë 300 euro plus? Pse? Se s'këm qitë torë të heshim, këm të hajdare vetim, këm të sabiti ka mësë, këm hongër për 4 ditë, edhe e këna shenuën derë. Nuk jena të shpia deri me dotën 5. Po qasën e torë të prajtër e vitë. Hajtë të mërec. 3 euro në lëcen benzin, zejtina. Edhe benzina. Edhe një menë e shtret. Për hajë bajrome se dhe ti jenire. Hajër pash doj, hajër pash. Hip që ka